E pra të dashur miqtë e mi, ja ku po ritakojemi sërish me mua Tirona Lili, pikërisht këtu në kanalin Monitor TV, për të komentuar pak deklaratat më të fundit. Në fakt, për herë të parë, sot në Ferma Club foli Vanessa. Vanessa foli për hyrjen e vajzës së re. Normalisht, unë e kam thënë Vanessa është shumë e dashuruar tek Indrin dhe nuk do ta përqafonte këtë gjën, sepse për Vanessën është luftë, nga që unë e pash që ishte një luftë e vërtet nga ana e produksionit për të afruar këtë gocën me Indrin. Indrin mbrëm e priti me shumë dashuri, e priti me shumë pozitivitet, e priti me shumë energji të mirë, por pati një lloj stepje, pati një lloj largimi, pati një lloj distance që unë në fakt e duar trokas dhe mbështes distancën që Indrin pati me vajzën në fjalë. Vanessa tha që unë do t'i shkruaj ish partnerit tim, por do t'i shkruaj nuk do thot që ajo tha që unë do t'i shkruaj për ta tradhtuar Indrin me ish partnerin tim. Mendoj që Vanessa e kishte te konteksti i fjalës që ta sqaroj si gjë që edhe ai të mos të mbetet i lënduar nga përzgjedhja ime, sepse marrëdhënia jon ka përfunduar me kohë. Do të thënë, këto ishin qëndrimet e Vanessës kundërdrejt situatave të krijuar në marrëdhënien me Indrin. Ajo thot ishte marrëdhënia që përfundoi shumë më përpara se unë të futem në ferm, dhe unë aty e gjeta dashurinë e jetës time dhe duar trokita. Ndërsa për vajzën e cila tenton që t'i afrohet Indrin, Vanessa nuk është se shpreu ndonjë shqetësim, apo nuk është se shpreu ndonjë mërzitje, për atë që ajo mund të krijon në fakt me Indrin. E pash një besim të jashtëzakonshëm që Vanessa kishte te partneri i saj. Do të thënë, ishte e lumtur për aq sa kishte kaluar. Ajo do t'i qëndronte pranë dashurisë së tij dhe mendoj që do të bënte tifon edhe jashtë. Tani, a do të ketë një mesazh nga ana e Vanessës kundërdrejt Indrit? Unë mendoj në qoftë se Indri fillon dhe afrohet më së shumti me banoren e re, që natën e mbrëmshme banorja e re filloi të afrohet edhe me bujakën, sepse e di se çfarë imazhi ka bujaka jashtë, dhe mendoj që tenton pafund, domethënë, për të krijuar një lloj lufte brenda në ferm. Unë mendoj që Vanessa edhe do të preket duke ditur se çfarë ndjesi e ka. Gjithsesi ajo ishte shumë e qetë, nuk është se tha gjë për familjen e Indrit, ne prisnim të gjithë që të flet diçka. Mendoj që ajo tashmë do të bën një takim me prindërit, apo konkretisht me nënën e Indrit, edhe për ta biseduar si gjë dhe për ta qartësuar, shoh një dashuri të sinqertë, por t'ja lëm kohë se si ta vlerëson këtë marrëdhënie. Do me thënë, Vanessa nuk është se mbështeti mimozën si që jemi mësuar të gjithë që ta shohim duke mbështetur. Vanessa thjesht foli për Sarën që e ka mike të mirë, edhe për Indrin që e do pafund, por që tha, do me thënë, do kërkon edhe një komunikim me ish partnerin e saj për ta sqaruar si gjë.